Në Maqedoni sot shënohet 25 vjetori i referendumit të mbajtur me 8 shtator, të cilën atë botë e bojkotuan shqiptarët. Ju keni qenë një nga dëshmitarët dhe akterët e asaj kohe. Tani, pas 25 viteve, çka mund të na thoni për ato momente? A e patët vështirë të merrni një vendim të tillë dhe sa ky vendim u reflektua në punën e më të tjeshme politike të shqiptarëve në Maqedoni? Opinioni më e din se atë botë ne votuam deklaratën për pavarësi të Republikës Maqedonisë në përputhje me deklaratën politike të 12 partive politike shqiptare në Jugosllavi, kryesuar nga doktor Rugova, ku pozicioni shqiptar në Maqedoni shifej si element shtetëformues. Mirë po, ne bojkotuam referendumin për pavarësimin e Maqedonisë për shumë arsye. Arsyeja kryesore ishte se establishmenti politik maqedonas me këmbgulje refuzonte që t'i plotësoj kërkesat tona legjitime. Ne kemi pasur disa takime shumë orëshe dhe shumë ditëshe me ish-kryetarin atëhershëm Grigorov, Andove dhe gjithë struktura tjera, edhe kushti pjesëmarrjes sonë në referendum ka qenë të plotësohen të gjitha kërkesat shqiptare dhe të nënshkruhet një dokument i cili do të garantojë ardhmërinë politikës shqiptare në Maqedoni. Pasi që ata u munduan me truqe të bëjnë këtë, ne fare vështirë se kemi pas që sjellim një vendim të tillë, edhe grupi parlamentar i Partisë për Prosperitet Demokratik dhe Partisë Demokratike Popullore, PPD, se ne ishim një grup parlamentar, ajo ishte vlera politike atëhershme dhe gjithmoshme, vendosi së bashku me të dy partitë politike, edhe PPD-ja, edhe në PDP-ja, që shqiptarët të mos i thret në referendum për pavarësinë e Maqedonisë. Cila ishte Maqedonia para 25 viteve dhe cila është sot? Maqedonia para 25 vitesh, shikuar nga aspekti shqiptar, ka qenë një shtet i cili ka diskriminuar shqiptarët dhe i ka vënë në favor pozicion drejtues Maqedonas, veçmas pas sjelljes së Kushtetutës së 91-shit, ku ne përkundrazi pretendonim se ato të drejtat të cilat i kishim spakun e letër me Kushtetutën 74 do t'i ngrejmë në pozicion më të lartë. Mirë po, mos vizioni i udhëheqësve politik maqedonas dhe partive politike maqedonase solli deri në atë që udhëheqësit politik shqiptar të dëshpërohen se është e mundshme një bashkëpunim midis dy etniteteve më të mëdha maqedonës dhe shqiptarëve, sepse ata pretendonin të krijojnë një shtet ku do të jenë të zotët e këtij shteti dhe një shtet ku shqiptarët si popullat më e madhe do të jenë në shërbim të tyre. Ku jemi sot? Do të ishim në një listë, po të thomi se nuk është bërë asgjë. Të gjitha gjeneratat politike shqiptare në Maqedoni kanë dhënë mund dhe kontribut dhe asnjëra s'ka të drejtë të lëvdohet me atë kontribut.